Luizelli her pas here ka publikuar në llogarinë e tij në Instagram persona dhe kryesisht fëmijë të cilët kanë nevojë për ndihmë përmes përkrahjes së të gjithëve, duke bërë thirrje të vazhdueshme dhe duke bërë zë për ta. I tilli ishte rasti me Klinit, djalit me spektrin e autizmit i cili deri më sot nuk ishte pasur mundësi të ecte, ndërsa ëndra e tij më e madhe ishte të luante futboll si gjithë shokët dhe bashkëmoshatarët e tij. Por më në fund me Klini ja doli dhe për të festuar këtë, Luizi ka shkuar ta surprizojë me fanellën e futbollistit të kombëtares Jasir Hasanit, si dhe një top futboll me një përshëndetje speciale. Faleminderit Zotit, me Klini do të ketë mundësi për herë të parë të ecë dhe të luajë me top si të gjithë moshatarët e tij. E dije, besova dhe nuk hoqa dorë derisa të vinte kjo ditë, shkruan Luizi në postimin e tij krah me Klinit të vogël. Nga ana tjetër, nuk ka munguar asnjë përshëndetje nga Jasir Hasani, i cili përmes një mesazhi për me Klinin, premton se shumë shpejt do të kenë mundësi të luajnë të tre së bashku. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.